Rruga i gon Champs-Élysées, mund mos duket kështu e ngarkuar e me plot zhurmë pas të dielës. Kjo meq, parisianët ju drejtuan të dielën, kutive të votimit, për të vendosur nëse do të shtrëngtohet parkimi veturave, si një përpjekje për ta bërë Parisin më të ndërgjegjshëm ndaj mjediset. Kam 25 vjet që jam dyqanxhi në një rrugë në Paris dhe jam shumë i mërzitur nga numri klienteve që kemi humbur pas mbylljes së disa rrugëve, heqjes së vendeve të parkimit, ndaj jam plotësisht kundër rritjes së tarifave të parkimit. Këtë proces votimi e nicoi vet kryebashkiakja socialiste, e cila kërkoi mbështetjen e votuesve për të trefishuar tarifat e parkimit për shoferët e makinave mbi 1.6 ton dhe atyre të vogla. Tani vet parisianët do të vendosin nëse në zonat qendrore një orë parkimi të kushtoj 18 euro për 2 orët e para për veturat e mëdha, derisa 6 për ato më të vogla. Pas kësaj periude, qëndrimi 6 orësh me makinë të madhe do t'i kushtoj një shoferi 225 euro, derisa 75 euro planifikohet tarifa për makinat e vogla. Kur kemi fëmi të vegjel, na duhet një makinë më e madhe dhe të paguajmë 220 euro për një ditë parkim në Paris, nuk është as pak e mundur. Lirë parkimin nuk do t'a ken as ata që qarkullojnë me makina në zona periferike të Parisit. Kjo me që një ngasës makine SUV do të obligohet paguaj 12 euro në orë për 2 orët e para, derisa qëndrimi 6 orësh do t'i kushtoj 150 euro.